Kemi kolegun Arsen Rusta në këto momente. Përshëndetje Elda. Përshëndetje Arsen. Vetëm pak qasë më parë në ambjente e gjukatës posaqme kundër krimit dhe korupcionit, kam britur e shëqyrua nga patrulla e policisë e qytetit të Durësit, ishtë dëvëndës ministre, brëndshme Rovena Voda, më ndime regjisë janë këto pamjet, kur ajo kalon pragun e gjukatës e posaqme dhe është shëqyrua nga ishë vartësit e sajtë të cilët i komandon të dikur. Ndërsa report televizion kam mundur siguroj ekskluzivisht detajet e këti hetimi, hetimi cili ka nisur disa komë parë, vetëm pak qaste teknikisht ju ludhem pasi duhet hapim rrugën, dhe ajo që ka do doja të shtoja në këtë raportim është fakti se është një përgjimi nisur disa komë parë, ku në sitën e SPAK ka qënë pikërisht Emirjan Beu, vllai i Florida Beut, shtetasi se cila do të punsoj në Ministrinë e Brëndshme, ajo është me profesion avokate, po ashtu së bashku me vllajën e saj disponojnë disa biznese në qytetin e Durësit, nga biznese avokatie në kompani peshkimi, po edhe pika karburanti. Reportet zonë ka mundur siguroj edhe një pjesë të dosjes dhe përgjimeve të cilët kanë vënë në hetime procedim penal tashmë edhe me masë sigurisë arrest në shtëpi zëvendës ministren Voda, Majlinda Hasanin, avokaten e cila ishte në rolin ndërmjetëse dhe Florida Beun. Më datë 15 shkurto 2020 ora 12:28 është një bisedë e Florida Beut së bashku me nënën e saj, kur Florida i thot mamas së saj, me lekët që do më sjell Genti, do t'i bëj në i gjë asaj Rovena që të paktën ta ndjejë një çik si detyrim. Inshallah, o Zot i madh, dritë ju bëftë edhe asaj. I tha pa merak, i tha se do ta shpërblej 100 dhe i tha hajde të dalim për darkë, andej e këtë e kemi lënë të entën. Ndërsa do doja të dilja tek një tjetër pasazh, pasi do të jetë plot edhe në portalin ton shqiptara.com, Florida i thot mamas së saj, mjafton të futem, se ajo i tha Majlindës, unë dhe dua një vend të mirë për këtë, mjafton të futesh, sepse të hysh në ministri me DAP është diçka e rëndësishme. Por rezulton se për çka kësaj bisede kishte edhe dilema për shumën që duhet ipej. 2000 apo 1000 euro nga ana tjetër ka edhe një bisedë. Ja thash unë tashti se do iki prap të them dëgjo këtu se po se ajo 500 lek do të marri një 2 vjet. E i like to që do të japi juve. Vjen PD e PS e heq gocën nga puna, mos më çani, rrit të flas vet, un kam hap gojën mirë. Jan disa biseda që tregojnë një marrëdhënie të shkeljes ligjit, një marrëdhënie po ashtu korruptive sipas prokurisë posaçme kundër krimit të korrupsionit, është një masë sigurie e cila ka nisur vetëm pak çaste më parë me dyert mbyllura për shkak sekretit hetimor. Vet ish zëvendës ministra do të mbrohet nëpërmjet një avokati, po do të kërkojë heqje masës së sigurisë arrestit në shtëpi. Ndërsa theksoj që kjo dosje e nisur fillimisht për prokurorin e Kuksit, Edmond Karishi, i cili edhe vllai Florida Beut aty është në rolin ndërmjetësit kundrejt një pagese 2000 euro për të ndërmjetësuar lirimin e trafikantëve, nga ana tjetër, po kundrejt 2000 eurove ka dhe një ndërmjetësim për të futur në departamentin e administratës publike në ministri, por rezulton që Florida i tregon mamas se hera herës ministri dhe zëvendës ministri asoj kohe kishin konflikte ndërmjet njëri tjetrit dhe kjo ishte arsye pse po vononte futja e saj në punë. Rezulton që ka një pagesë për 1000 euro fillimisht, ka një premtim për 2000 euro, është marrë një ark peshk, po ka dhe një kontakt të dokumentuar në ambjente një lokali në Durrës ku i zëvendës ministri takon Florida Beun dhe Majlinda Hasanin, e cila nxjerr një kuti nga çanta, deklaron prokuroria dhe i tregon aty një telefon celular dhe kushti ishte që telefoni mos ishte iPhone. Këto dhe të tjera detaje do të jenë të plota në shqiptare.com, ndërsa Report Televizion do ndjek të mas sigurie për zbardhur detaje dhe qëndrimin që vetë ishte zëvendës ministre do të mbajë dhe nëse ajo do të flasë në dalje të dhe përfundim të masës së sigurisë. Po Elda. Ndërkohë që emri tjetër që del pikërisht nga detajet e kësaj dosje hetimeve që vijojnë në fakt ka të bëjë dhe me Emirjan Beun, që është vllai i Floridës. Në këtë rast ajo e cila kërkon të jepte rrëshfet për të marrë një pozicion pune. Roli ti, cili ishte? Emirjan Beu është tashmë i arrestuar për llogaritë prokurorisë posaçme kundër krimit të korrupsionit, ndaj tij ka një masë siguri arrest në qeli që dy javë përpara së bashku me prokurorin Karriqi. Roli i tij të paktën në negociatat që motra kishte për t'u punësuar në shtet nuk ka një ndikim të drejtë për drejtë, po përgjimi i një pasnjëshëm fillimisht i prokurorit i Emirjan Beut, më pas komunikimeve familjare ka zbuluar
jo vetëm këtë skem, të paktën burime ekskluzive për Raporti Zion bëjnë me dije se në rrjetën e këtij procedimi penal janë plot 10 zyrtar të lartë të shtetit shqiptar, mes tyre dhe ish zyrtar. Do të shohim tashmë se si do të jetë veprimi i SPAK në këtë dosje, e cila konsiderohet ndër më të rëndësishmet, të paktën për dokumentuar shkeljen e ligjit nga zyrtar të lartë ku ka ish zëvendësministra, ka drejtor, ka prokuror, por edhe funksionar të tjerë. Në fakt, avokatja Florida Beu, për cilën bëhet fjalë, është zbuluar edhe ky rast përgjimi që ka nisur dhe hetimet nga SPAK. E fitoi këtë vend pune për ta kuptuar se si shkoi e gjithë kjo histori? Arriti të punsohej. Në proceduralisht nga gjithë verifikimi i dokumentacionit që ka bërë prokuroria posaçme kundër krimit të korrupsionit, jo vetëm administrimi i përgjime, pamje filmike, regjistri të hyjedaljeve në Ministrinë e Brendshme, provimet e hapura nga Departamenti i Administratës Publike në plot 11 poste ku ka garuar Florida Beu, rezulton që nuk e ka fituar, por arsye pse nuk e ka fituar, ende nuk ka një përgjigje, ndoshta në zhvillime e këtij procesi dhe në detajet e plota të këtij hetimi, do të kemi mundësi të kuptojmë nëse është parandaluar ky akt korruptiv, janë marrë paratë në një mashtrim, nuk janë marrë paratë, apo ajo ka qenë vërtet e paaftë nga ana e formimit akademik apo juridik për të fituar një pozicion pune, për të punësuar fillimisht në shtet, në Ministrinë e Brendshme, siç ajo deklaron dhe mjafton të fusësh këmbët dhe më pas ka një mundësi për të rritur në karrierë. Ndoshta është herët për të folur edhe nga pikpamja procedurale, por çfarë rrezikon ish ministria Voda? Në fakt, përsa i përket këtij procedimi, për veprën penale kryer në bashkëpunim, siç është ajo e ushtrimit të ndikimit paligjshëm, favorizimi e shpërdorimit të detyrës, pasi deri në këtë moment e SPAK nuk flet për korrupsionin, por nëse do të shtohet edhe korrupsioni, i cili sipas SPAK konsiderohet i konsumuar, ka një marsh dënimi minimumi nga 1 deri në 4 vite burg, por kjo është një tjetër proces, pasi aktualisht ndodhemi në masat e sigurisë dhe ka një prezumim pafajësie, por në përfundim të këtij procesi do të jetë gjykata posaçme kundër krimit të korrupsionit, që do të vendos për fatin e ish zëvendësministrës, por jo vetëm, dhe dy avokateve, Majlinda Hasani, e cila ishte lidhje shoqërore e ish zëvendësministrës, dhe Florida Beu, e cila ishte shtetësia që në komunikimet dhe njohen me Majlinda Hasanin, kishte trokitur edhe në derën e Ministrisë së Brendshme duke takuar aso kohë ish zëvendësministrën me premtimin se do të punsohej dhe do të ndihmohej për të punësuar. Zonja Voda ndodhe të besoj ende në gjukat, ne do të mësojnë ndoshta pak më vonë se cili ka qënë pronocimi i asaj lidhur me këtë për cilën ajo akuzohet për shpërdorim në detyre. Gjithsesi do të mbetet për të parë minutat në vim, jo vetëm edhe në vazhdimësit e timeve, besoj Arsen. Dhe në këto momente vetë, Zonja Voda nuk kam bajtër një qëndrim publik, ndoshta sot ajo ka një hapësirë për të folur dhe nuk e dim nëse do të flasi, por fillimisht është shoqëruar me patrullën e policisë së qytetit të Durrësit, nuk ka pranuar të flasë, është futur direkt në ambientin e brendshëm, aty ku tashmë ka nisur masa e sigurisë në ambientin e gjykatës posaçme kundër krimit të korrupsionit dhe prokuroria kërkon lënien në fuqi të këtyre masave deri në përfundim të një hetimi, hetimi i cili paktën siç bëjnë me dije burimet, është i hapur por përfshin edhe zyrtar të tjerë të lartë të shtetit shqiptar. Falenderoj Arsen për raportimin që patëm në këto momente me të pasur të reja pa diskutim, do të kesh mundësi të përcillësh detajet të reja pikërisht mbi këtë çështje dhe argument për cilin ne po flasim.